Brandenburgu dhe Prusia, pikë takime me Shqipërinë, ishte ekspozita historike e hapur në ambientet e bibliotekës Marin Barleti nga historiani Gjerardo Nichiari. Ai tregon se lidhjen me këto dy vende e ka të hershme, që prej kohës së studimeve akademike, ndërsa fletet e për veçantitë e kësaj ekspozite. Ekspozita Brandenburgu dhe Prusia, pikë takime me Shqipërinë, ka si një nxitje, një pasioni tim të kahershëm, të ngjizur tekon qysh në vitet e mia studentore pranë departamentit historisë, ku po studioj histori, në lidhje me historinë dhe kulturën e këtyre dy shteteve gjermane, pra përkatësisht Brandenburgut dhe të Prusisë. Pjesa më interesante e kësaj ekspozite, gjë e cila besoj do të jetë, janë ekspozitorët kushtuar hartave të këtyre dy territoreve. Dhe janë harta origjinale që fillojnë qysh nga shekulli 16 dhe mbarojnë në gjysmën e dytë të shekullit 18. Harta më e veçantë është harta e prodhuar nga Gerardus Mercator, që ka qenë një gjeograf dhe astrolog holandez, dhe është një hartë tepër e rrallë e cila i përket edhe epokës së artë holandeze, një periudhë ku hartografia ka njoftë edhe shkëlqimin e saj më të madh dhe i përket shekullit të 16. Pedagogu i gjeografisë Servis Krymi tregon rëndësinë historike të hartografisë të shfaqur në këtë ekspozitë. Hartografia historike ka një rëndësi jashtëzakonisht shumë të madhe, tregon trajtesën e territoreve, topografinë e tyre, dhe gjaja më e bukur domethënë është një mënyrë krahasimit e punimeve të më përparshme që kanë ndodhur domethënë jo vetëm për territorin e Europës qendrore, por në mënyrë të veçantë edhe për pjesën e Ballkanit. Hartografë shumë kanë punuar realisht dhe janë le ta quajmë një bazë dhënash mjaft e rëndësishme, qoftë për territorin e Europës qendrore, qoftë për Ballkanin, qoftë edhe për territorin e Shqipërisë. Ekspozita historike Brandenburgu dhe Prusia, pikë takime me Shqipërinë, do të qëndrojë hapur në ambientet e bibliotekës së qytetit Marin Barleti deri në datën 17 prill 2025.